Kuçi ka thirrur me urgjencë Këshillin e Sigurisë ku të pranishëm ishin edhe kryeministri i Serbisë Miloš Vučević dhe disa nga ministrat në qeveri. Të pranishëm edhe shefi i shtabit të përgjithshëm, drejtori i BIA-s dhe drejtori i Agjencisë së Inteligjencës Ushtarake, shefa të policisë. Gjithashtu me anëtarët e Këshillit të Sigurisë Kombëtare shkëmbyem informacione për situatën e sigurisë në Serbi dhe diskutuam për aktualitetin si në vendin tonë ashtu edhe në botë. Në këto trazira komplekse dhe të vështira gjeopolitike do të bëjmë çmos që të ruajmë sigurinë dhe sigurinë tonë, por edhe të qytetarëve të Serbisë, ka shkruar presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në llogarinë e tij në Instagram. Për situatën në Serbi, do të bashkëbisedoj në vijim me zotin Dušan Janjić, analist. Zoti Janjić, përshëndes, faleminderit që gjete kohë të jesh me ne. Faleminderit juve për ftesën. Zoti Janjić, duket se situata paraqitet e tensionuar në Serbi, mbas shëmbjes së një stacioni e kurudhor, si pasojë të cilit humbën jetën 15 qytetarë. Protesta të një pasnjëshme, presidenti Aleksandar Vučić duket se në thojza edhe është hakmarrë, paktën siç është etiketuar nga mediat ndërkombëtare, me arrestime të herpasershme. Ka lidhje këto ngjarje, zoti Janjić, me mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Aleksandar Vučić edhe mbështetësve të tij, bashkëpunëtorëve të tij të ngushtë? Yeah, it's general. I must to say that is only the new peak in the really tensions, deep tensions. Ky është, mund të them, është piku i një situate të tensionuar me protestet e opozitës nga njëra anë dhe presidentin Vučić dhe qeverinë e tij nga ana tjetër. Të mos harojmë edhe të shtënat, masakrat në shkolla të vitit të kaluar dhe bashkë me incidentin në Novi Sad, protesta përfshin edhe gjërat të tjera si korrupsioni dhe kjo jep një motivacion për qytetarët, por edhe për opozitën që të ngrihet. Por nga ana tjetër, institucionet e sigurisë nuk po reagojnë në mënyrën e duhur dhe kjo është arsyeja pse kemi pasur një takim me skrerve të institucioneve të sigurisë. Mendoj megjithatë se ky ishte një takim teknik për të caktuar implementimin e diçkaje të kërkuar nga presidenti Vučić, por reagimi i të cilit do të vi më vonë. Normalisht, pushteti kërkon që reagimi të verifikohet, reagimi institucioneve të verifikohet për para ngjarjeve, por këtë herë ai do të veprojë ndryshe, reagimin e ti do të ketë pas verifikimit të tyre. Këshilli, takimi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare ishte për implementimin e procedurave të komplikuara që kanë të bëjnë me hetimin dhe procedimin e personave të përfshirë në ndërtimin e strukturës në stacionin e trenit të Novi Sadit, si dhe përmarjen e masave kundër eksponentëve të opozitës. Zoti Janjić, doja që të bisedoja me ju edhe një tjetër lajmë, një temë e cila në fakt është përfolur gjithmonë edhe më shumë, po Bashkimi Evropian duket se ka një ultimatum për presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, sqaroni pasivizimin e adresave të shqiptarëve në luginën e Preshevës, është kërkesa e Bashkimit Evropian. Pyetja ime është, do të ndalet pasivizimi, do të ketë një zgjidhje mbas kësaj kërkese llogarie nga Bashkimi Evropian? Si e shikoni këtë çështje, këtë temë?
Është një çështje rëndësishme dhe deklarata e fundit të BE-s serious and long term if I could say activities and fight especially kanë të bëjnë me çështje me veprime afatgjata finally you know they success the say to put some lights of the issue on the people in pressure më në fund është hedhur pak dritë për këtë problem të qytetarëve në Preshev, Bujanovc dhe Medvegj. One of them which are really problemi kryesor i tyre nuk është i thjeshtë të shpjegohet përse qeveria nuk implementoi në 10 vitet e fundit ngritje në një strukture të koordinuar dhe qeveria ende përpiqet t'i shpëtoj institucionet e krijuara gjatë kohës së luftës në vend që të implementoj një program reformash mbi të cilin është punuar në 2008-ën. Ana Brnabić ishte përfshirë në këtë reformë, por ata nuk e implementuan kur këtë reformë për që përfshinte, që duhet të përfshinte përfaqësuesit e komuniteteve pakic. Një arsye tjetër është arsyeja politike. Partit politike në komunitetin shqiptar nuk janë në gjendje të ofrojnë një garanci për të dalë të unifikuara. Nëse kjo reform u garanton atyre një vend për fajqësimi, qoftë një vend të vetëm, ata duhet, liderët e komunitetit shqiptar duhet të ofrojnë garanci. Minister of minority who is by itself how to say it, por implementimi reformës nuk ka ardhur edhe nga vetë ministri për komunitetet dhe e njëjta situatë është edhe në Kroaci. Kjo është diçka serioze në një kohë vështirësish ekonomike dhe në një kohë situate të vështirë sigurie të cilën e diskutuam pak më parë. Momenti i fundit që duhet pasur parasysh është për shkallëzimi i situatës në Gaza and Iran's presence in unfortunately lëviz, gjithashtu situata në Liban me lëvizjen e Hezbollah të mbështetur nga Libani që nuk pranojnë ofertën e administratës amerikane the terrorism on that area and ajo që duhet të bërë është të votë që komuniteti pakic të votoj për liderët shqiptarë. Qartë, Zoti Anjic, doja t'ju pyesja gjithashtu për një lajm i cili ka bërë buje, ka tërhequr vëmendjen, mbi ftesën e Vladimir Putin në një moment në fakt ku duket se pozita e tij nuk është edhe aq komode për Aleksandar Vučić dhe Dodik duket se do të takohen në Moskë vitin e ardhshëm. Cila është arsyeja e këtij takimi në gjykimin tuaj? Oh my God. That's basically optimism.
le ta marrim me optimizëm Putin që fton Vučić për të diskutuar Slovakia and to promise to come is really in May. Nobody knows who will be on the power. Ai mund të vi në maj, edhe pse nuk dihet se kush do të jetë në pushtet në Beograd. Kemi celebrimin e ditës së fitores ndaj fashizmit. Unfortunately, we don't know. Dhe fatkeqësisht nuk e dim nëse vitin e ardhshëm do të kemi paqe në Ukrainë. Dhe vajtja në Moskë mund të interpretohet si një mision për paqen ose that could be completely against the any interests of the states kundër interesave të shteteve të BE-s që kërkojnë neutralitetin e Serbisë. Mund ta kuptoj faktin që Vučić, Viktor Orban dhe zyrtarë të tjerë duhet të diskutojnë për çështje të ndryshme, por këtë herë nëse ftohen nga Moska, nëse ftohen në Moskë, atëherë çështja ndryshon. Mesazhi kryesor i tyre kur ftohen nga Moska është i dashur Vladimir. Shpresojmë të jemi akoma në pushtet. Qartë. Ngritë pikpyetje, zoti Anjić, për pushtetin e Aleksandar Vučić, po unë doja të pyesja për të ardhmen e Serbisë dhe administratës Trump, duke qenë se tashmë e kemi të zgjedhurin e kreut të shtëpisë së bardhë. God, you know, that will be in the period of the May. Kjo do të përkoj me sërish me muajin maj. Dhe mbase do tjetë ardhja e presidentit Donald Trump, do tjetë një motiv që Vučić të vazhdoj pushtetin e ti. Njerëzit, njerëzit që do të përbëjnë administratën e re të shteteve të bashkuara, do të vazhdojnë të punojnë me Balkanin. Personalisht nuk presë që të ketë një ndryshim radikal nga administrata e re, por Vučić është personi që nënshkroi marrëveshjen në Washington me Donald Trump dhe Abdullah Hodin. Ndaj, mendoj se ai është i prirur të raportoj tek presidenti i ri Amerikan çfarë është arritur nga kjo marrëveshje dhe çfarë nuk është arritur. Në mënyrat të ngjashme, çështja e Ballkanit do të trajtohet si ajo mes ajo në lindjen e mesme. Serbia në këndvështrimin tim nuk duhet ta festoj ardhjen e Trump, por duhet të përgatitet për të dhënë rezultate, sepse nga shumë çështjet që ne diskutuam, nuk duhet të harojmë që marrëveshja e Washingtonit nuk u neglizhua as nga administrata Biden. Kryetari i Komisionit të Kongresit për marrëdhëniet ndërkombëtare, Eliot Engel, propozoi dikur që detajet, pikat e marrëveshjes së Washingtonit duhet të implementohen dhe të mos diskutohet më
çështjen e statusit të Kosovës. Kur Biden ishte në Serbi në 2016-ën, ai dhe Vučić ranë dakord se nuk do të diskutonin më çështjen e statusit. Do të thotë që nuk do të ketë më bisedime të tipit kush është i pavarur dhe kush jo. Për administratën amerikane kjo është një çështje e mbyllur, por varet edhe nga politikanët lokal që për gjërat që janë në duart e tyre. Një instrument i rëndësishëm që do pritet të aktivizohet është fondi për bashkëpunimin ndërkombëtar demokratik. Gjatë administratës Biden, kjo nismë pezullua, por Serbia duhet të përgatitet për të arritur marrëveshjet të tjera me Kosovën, krahas duke anëshkaluar atë të statusit. Shtetet e Bashkuara, administrata e ardhshme e Shteteve të Bashkuara, që do të drejtohet nga Donald Trump, jo vetëm një president, por edhe një biznesmen deri diku kontradiktor, do të përpiqet të bindë Vučić dhe këdo që do të jetë në pushtet në Kosovë, që të bashkëpunojnë më shumë në aspektin ekonomik dhe jo të kalojnë kohën duke u përplasur për njësë çështje të tjera. Gjithashtu, Washingtoni pritet të japë një shtysë për dhënien fund të çështjes së Asociacionit të Komunave Serbe. Është një, do të jetë një qeveri për pakicën që duhet të që përpalën kosovare është diçka e pamundur. Unë e di mirë se cili është pozicioni administratës amerikane lidur me këtë, dhe nuk presë që të kenë një ndryshim radikal me ardhjen në pushtet administratës së Trump. Mbetet për të parë se çfarë raporti do të ketë Aleksandar Vučić, Serbia në tërësi, por gjithashtu edhe vendet e konfliktit, dhe këtu kanë parasysh Ukrainën edhe Rusisë me në krye Vladimir Putin. Zoti Anjić, të falenderoj shumë, të uroj një mbrëmje sa më të qetë. Faleminderit, kënaqësi. Welcome. Shkëputemi vetëm për pak minuta publicitet, do të mbetemi tek zhvillimet në botë, vetëm pas pak. Shumë vitesh ne punojmë me pasion dhe dëshirën për të sjellë në treg